O arkitekt qiellor. As ti vetë se kuptoje se çfarë kërkoje prej meje. Kur më urdhërove brenda brinjeve të mia të strehoja Abelin e Kainin, në udhkrysh të jetës, cilës vdekje i përkas. Qendra Kombëtare e Librit dhe Muzeu Historik Kombëtar kujtuan poetin Fatos Arapi në datëlindjen e tij, i cilësuar si një prej zërave më të rëndësishëm të letërsisë shqipe të shekullit të 20. Ai ra në sy për figuracionin, stilin dhe mesazhin që çuan në emancipim të poezisë që sa dallonte nga realizmi socialist, po aq i kthehej në një lak. Vurare që Fatos Arapi kishte qenë partizan dhe ai ka marrë pjesë me idealin e tij në ndërtimin e një qenieje që erdhi më pas me cilën ai me sa duket nuk ishte fort dakord. Studiues, shkrimtar e pedagog folën për veçantitë e poetit që mundi të nxjerrë njeriu nga konteksti mbytës, duke përcjellë me gjuhë ambige ankthin dhe pasigurinë e shoqërisë. Ai kishte shkruar ndërkohë: un kam lindur për kohë tjetër, kam dil lirie në tempull të vjetër. Ai ishte kritikuar në mënyrë të vazhdueshme për hermetizmin e tij. Përpasoj, vepra e tij ishte cunguar pa rreshtur, por edhe jeta e tij njerëzore ishte mbajtur në një kërcënim të pandërprer, duke ja vështirësuar skajmërisht vetë ekzistencën. Hermetizmi ishte i klasifikuar politikisht si fenomen kundrarrevolucionar, që do thoshte se barçit e tij ishin mirëfilli objekti për ndjekjes së sigurimit. Fatos Arapi nuk u thye megjithatë. Ai vjoj të shkruaj me ardhin e liris për të kapur kohë në humbur, duke e ditur që nuk ishte shumë kohë, dhe sa më shumë lartoj poeti, po aq fshihej njeriu, që deri në fund të jetës u kthye sa në një eremit, po aq në një mit.